fytyrë. Njeri i pa cipë dhe pa fytyrë. Ky je ti. Ky je ti. Ky je ti. Ky je ti. Boll, se këtë, jeni dy viktima bashkë, dy viktima bashkë, dy do të viktimizohen për çdo gjë. Boll, e boll. Boll. Situata ngelet ata sta varet deri të usta varata nishi që të do një situatë tjetër të bëhesh ti kush je. Pikërisht. Ja. Ja kush je ti. Ulu se tregon Ja, kush je pronari. ti? Pronari jo, Ja, kush je? Pronari ti, ore. Mos më trego mua pronari, no, o ignorant. Tha pronari. O ulu. ignorant. O, A me qa, ha, ha, qa, ha, qa, ha, qa, ha, qa. Vjen era O cigare. ignorant, jo ty të vjen era turp. Era turp të vjen. Era turp të vjen. Era turp. Era turp të vjen. More vesh, mos më trego mua Kujdes me ti. cigaren. Me pa edukat. Kujdes me cigaren. Kështu se je gangstera, hajde Vetëm të fikem marr, ballë. po mora shembull Hajde nga ty o e fikem ballë, po ishe. Turp të Po jo me vajzë, ta them prapë, unë nga jo kush e merr. Kush e merr shembullin ta kam thënë, mos ta përsëris. Nuk e di unë nga e merr, nuk e di unë nga e merr. Mbyllë gojën, mbyllë Nuk ta jap unë shembullin, se jam këtu për të dhënë Ja, shembull. milimetër. Ke maruti. Fjalën bastard për këtë Ti ke maru. Po është fjalë Ti që ke gjen maru. në filmin Zatimorga. Po, po. Dhe ti je një bastard. Me që u gjendem, ti je një bastard. Unë do e përdor që nga sot që mësova një.